Sot do t'ju rrëfejmë për një eksperiencë dhe eksperiment të jashtëzakonshëm. Jam i bindur që asnjëri nga ne nuk do ta çonte në përmend, e jo më ta bënte realitet. Atletja ekstreme spanjolle 50 vjeçare e cila përjeton një sfidë 500 ditore duke jetuar 70 metra thellë në një shpellë jashtë Granadës, pas një kontakt nga jashtë, ka folur për eksperiencën e saj. E veshur me syze të errta dhe duke buzëqeshur ndërsa përshtatet me dritën e pranverës në Spanjën jugore, alpinistja elitare Beatriz Flamini u tha gazetarëve se koha kishte fluturuar dhe se ajo nuk donte të dilte. Kur erdhëm për të më marrë, unë isha në gjumë, mendova se diçka kishte ndodhur. U thash, tani, me siguri jo, nuk e kisha mbaruar librin tim, tha ajo. Ekipi mbështetës i Flamini tha se ajo theu një rekord botëror për kohën më të gjatë të kaluar në një shpellë në një eksperiment të monitoruar nga shkencëtarët që studionin mendje njerëzore dhe ritme cirkadiane. Ajo ishte 48 vjeçe kur hyri në shpellë, duke festuar 2 ditëlindje vetme në tokë. Flamini e filloi sfidën e saj më 20 nëntor 2021, para shpërthimit të luftës në Ukrainë, përfundimit të kërkesës së Spanjës për maskën Covid dhe vdekjes së mbretëreshës së Britanisë Elizabeth II. E pyetur nëse kishte menduar ndonjëherë të shtypte butonin e saj të panikut apo të largohej nga shpella, ajo u përgjigj: "Kurr, në fakt nuk doja të dilja." Flamini kalonte kohën e saj nën tokë duke bërë ushtrime, duke pikturuar dhe vizatuar dhe duke thurur kapele të leshta. Ajo mori dy kamera GoPro për të dokumentuar kohën e saj dhe mori 60 libra dhe 1000 litra ujë sipas ekipit të saj mbështetës. Ajo tha se filloi sfidën e saj duke u përpjekur të gjurmonte kohën. Në ditën e 65 pushova së numruari dhe humba perceptimin e kohës, tha ajo. Kishte momente të vështira, sikur shpella u pushtua nga mizat, dhe disa të bukura, tha ajo. Më tej shtoi se ishte fokusuar në ruajtjen e koherencës, të ante mirë dhe të shijonte heshtjen. Ajo priste me padurim avokado, vest të freskta dhe bluza të pastra që ekipi saj mbështetës i dërgonte duke hequr gjithashtu mbeturinat. Nuk flisja me veten me zë të lartë, por kisha biseda të brendshme dhe shkoja shumë mirë me veten, tha ajo me shaka. Duhet të jeni të vetëdijshëm për ndjenjat tuaja. Nëse keni frikë, kjo është diçka e natyrshme, por mos lejoni kurrë që të hyjë paniku ose të paralizoni, këshilloi atletja. Ajo i kishte thënë ekipit të saj që do mos e kontaktoni në asnjë rrethan, madje edhe për një vdekje familjare. Flamini u monitorua nga një grup psikologësh, studiuesish, specialistësh të shpellave dhe trajner fizik që kërkonin njohuri se si izolimi social dhe çorientimi mund të ndikojnë në kohën, modelet e trurit dhe gjumin. Ajo mezi priste të bënte dush dhe të ndante një pjatë me vezë të skuqura dhe patate të skuqura me miqt. Flamini tha se do ta vinte veten në duart e mjekëve për të studiuar ndikimin në trupin dhe mendjen e saj, përpara se të planifikonte projekte të reja.